Kombëtarja shqiptare pritet të jetë ofensive sonte ndaj San Marinos. Trajneri Edi Rea ka shansin edhe të eksperimentojë deri diku dhe t'u jap disa minuta atyre që kanë luajtur më pak. Tomas Trakosha do të jetë në port. Një tjetër risi mund të jetë ajo e Enea Mihaj për t'i dhënë shanse që këtë sezon të zhvillojë ndeshjen e parë. Do të sakrifikohet një mes Gjimshitit dhe Ismailit. Në qendër pritet Kumbulla. Nedim Bajrami pritet të dalë në të djathtë të sulmit dhe Uzunin në të majtë, me Manaj në qendër të repartit të avancuar. Në mesfush, Vare dhe Laçi do të bëjnë regulatorin e reparteve në të dy fazat e lojës. Nga krahat, si pistona që do të bëjnë të dy linjat, vendosen Doka në të djathtë dhe Hysaj në të majtë. Kapiteni këtë herë vjen në versionin e të besuarit të Mauricio Sarrit, që cakton Shkodranin në të majtë të mbrojtjes. Sokol Cikalleshi ndjen shqetësime në gjurin e majtë, ndërsa as Bekim Balej nuk është në formën e tij më të mirë. Për Brojën, një tjetër ndeshje në pritje, ku gjasat janë që të ketë sërish shanse nga stoli. Me siguri do të ketë minuta në pjesën e dytë për të treguar edhe një herë se çfarë është i aftë të bëjë. Fitoria është detyrë ndaj San Marinos, tifozët presin shumë gola. Sfida kualifikuese botërorit do të luhet në orën 20:45 në Elbasan Arena.